Më 14 tetor të vitit 2017 në policinë e Pogradecit është regjistruar një denoncim për dëmtimin e një degëzimi të rrugës antike që sipas arkeologëve ka lidhur krahinën e Mokrës me rrugën romake Via Egnatia si rrjedhoi e punimeve për ndërtimin e digës së hidrocentralit Slabinja 2D. Sipas denoncimit, mbi një pjesë të kësaj rruge prej kaldrëmi Mira Vjeçare, janë hedhur inerte e shkëmbinj dhe është përdorur për kalimin e automjeteve, të cilat kanë thërmuar pjesë të saj dhe kanë dëmtuar atë në pika të ndryshme. Segmenti i dëmtuar i rrugës antike ishte identifikuar si i ruajtur relativisht shumë mirë në tetor të vitit 2017, në një studim të kompanisë specializuar në arkeologji, KAEG SHPK, të kryer për llogaritë të kompanisë që po ndërton hidrocentralin. Një vit më vonë, pjesë të një kaldrëmi që ngjajnë me përshkrimin e bërë prej kompanisë arkeologjike, ishin akoma të dukshme në zonën e Mokrës, shpjegon gazetari investigativ Geri Emiri. Kemi arritur të zbulojmë se si në një rrugë antike, pra që sipas historianëve është një rrugë antike, në zonën e Mokrës, konkretisht në fshatin Lëng, gjatë punimeve të ndërtimit një heci, presupozohet që është dëmtuar një segment i kësaj rruge, pasi ka pasur një raportim polici në tetor 2017. Prokuroria ka bërë hetimin dhe ka dhënë konkluzionin që aty nuk ishte fare rrugë. Ku ne morëm dokumentacionin historik, burimet historike identifikonin rrugën që mendonin që ishte një pjesë e segmentit të degëzimit rrugës Egnatia, pra një rrugë e periudhës romake, dhe më pas pam se si dhe tek një raport, një vëzhgim arkeologjik bërë nga një firmë private, ishte evidentuar rruga dhe e datuar si në periudhën romake. Pra një rrugë e rëndësishme. Ku ne shkuam terren, pam që pikërisht në pjesën kur fillon dhe diga e hecit, rruga përfundonte dhe ndërprite gjurma e rrugës. Megjithatë, për paradoks ka konstatuar gazetari Emiri, një hetim i prokurorisë rreth gjyqësor Pogradec, i nisur pas referimit prej policisë së këtij qyteti për dëmtim të kësaj rruge nga kompania Hydropower Electric SHPK, arriti në përfundimin që aty nuk ishte rrugë dhe asnjë gjurmë të Via Egnatia. Ajo që ne pam të rrenë duke që ka, le themi, një dëmtim të rrugës për shkak se një pjesë e gjurmës, domethënë, humbte në afërsitë hecit, ndërkohë që diku identifikoi që rruga ishte e plotë, aq më shumë që edhe përdoret aktualisht është përshtatur për kaluar me automjete, që ka një vendim Këshillit Kombëtar të Arkeologjisë që thotë që rruga mos preket në asnjë mënyrë nga punimet, jo më përdoret për kaluar me automjete mbi një rrugë antike, domethënë. Via Egnatia u ndërtua rreth shekullit të dytë, para Krishtit, për të lidhur Romën me Konstantinopolin dhe kalonte përmes disa degëzimeve, duke nisur nga Durrësi apo Apollonia, përmes territorit të Shqipërisë së sotme. Në librin Rrugë dhe urat vjetra në Shqipëri, të botuar në vitin 1997, specialisti i monumenteve të kulturës, Walter Shtylla, i referohet kaldrëmit në kanionin e Lëngës si kaldrëmi i një rruge romake, i ngjashëm me Egnatian, duke shërbyer si degëzim i saj.